përfaqësues të trupit diplomatik në Tiranë, të nderuar përfaqësues të institucioneve të shtetit shqiptar, zonja dhe zotëri të pranishëm, të dashur miq frankofon, së pari më lejoni t'ju uroj mirëseardhjen sonde në institucionin e Presidentit të Republikës dhe të shpreh kënaqësinë e veçantë që jemi së bashku në këtë ceremoni, në këtë takim sonte, në këtë sallë mes miq frankofon, shqiptar, por edhe të komsive të tjera. Dëshiroj që fjalën time në këtë ceremoni ta nis me falënderimet për miqtë tanë, ambasadën franceze, ambasadorin Fitosi, të gjithë ambasadorët e pranishëm, dhe natyrisht edhe të ngarkuarit me punë, diplomatët e misioneve të ndryshme të akredituara në Tiranë, për angazhimin e veçantë të tyre në organizimin e shumë aktiviteteve në kuadrin e pranverës së frankofonisë 2016 që u zhvillua gjatë ditëve të fundit në Shqipëri. Dëshiroj gjithashtu të shpreh vlerësimet dhe falënderimet e mia dhe të institucionit të lartë që kam nderin të përfaqësoj për autoritetet shqiptare, të cilat ofruan gatishmërinë, angazhimin e tyre në nivel qendror dhe lokal, Akademinë e Arteve në Shqipëri, Akademinë e Artit Marubi, gjithashtu, dhe shumë personalitete të artit, të kulturës, aktor, akademik, që u angazhuan seriozisht dhe bashkëpunuan me sukses në organizimin e shumë aktiviteteve në Tiranë, por edhe në qendra të tjera lokale. Të nderuar zonja dhe zotëri, institucioni i Presidentit të Republikës për gjatë viteve të fundit ka organizuar në mënyrë vijuse aktivitete të ndryshme kulturore në bashkëpunim me ambasadat e vendeve mike të Shqipërisë. Ne kemi bërë këtë dhe do vijojmë ta bëjmë dhe njëkohësisht edhe ky aktivitet i sotëm synon për ta kthyer në traditë këtë takim, këtë gëzim të përbashkët dhe ndarje të momenteve pozitive dhe të gëzueshme, por dhe të vlerave që vendet, popujt dhe kombet tonë përfaqësojnë dhe ndajnë me njëri tjetrin. Këto janë vlerat e qytetërimit, janë vlerat e lirisë dhe të demokracisë, janë vlerat e drejtave të njerëzit, janë vlerat e shtetit së drejtës, janë vlerat e të shprehurit lirisht, të mendimit, të lirisë, të ushtrimit të besimit fetar, të pandikuar dhe të patrysnuar nga askush dhe nga asgjë. Këto janë edhe vlerat e frankofonisë. Ato ravizohen qartë në nenin 1 të kartës së themelimit dhe mishërohen edhe përmes shumë aktiviteteve, edhe si këto që janë organizuar ditët e fundit në Shqipëri. Ndaj unë edhe njëherë gjej rastin të gjithë atyre që u angazhuan për t'i ideuar, për t'i realizuar dhe për t'i përçuar në opinionin publik shqiptar me vlerësimet maksimale mia të personale dhe të institucionit që përfaqësojmë. Gjua frënge është gjua e iluminizmit, mbi të cilën mbështeten shumë prej parimeve, ku zhvillohet demokracia jonë, ku zhvillohen parimet
e asaj demokracie të cilës i besojmë thellësisht. Është gjua e të drejtave të njerëzit. Është gjua e liri, barazi, vllazëri. E kësaj motoje që mbetet ende një ideal. Një ideal për cilin ja vlen të luftosh. Unë të gjithë juve që jeni prezent dhe gjithë atyre që u angazhuan në ditët e pranverës frankofonisë Shqipëri, ju falenderoj në emër të shtetit shqiptar. Që këtë vit, pranvera e frankofonisë 2016 u përqendrua pikërisht tek përcjellja e mesazheve të tilla kulturore, artistike dhe ekonomike që padyshim ndihmuan të na sjellin më afër me njëri tjetrin, duke kthyer në një mjet plotësues për promovimin e kulturës frankofone edhe në Shqipëri, për promovimin e demokracisë, zhvillimin dhe integrimin e Shqipërisë në familjen e madhe europiane, së cilës i përket dhe që ne duhet bëjmë gjithçka për të afruar sa më shpejt vendin ton drejt këtij destinacioni. Të dashur miq, krahas arsyeve të sipërpërmendura, ka dhe një arsye tjetër përse jemi mbledhur sot në institucionin e Presidentit të Republikës. Sepse pranvera e frankofonisë këtë vit është e lidhur me luftën për ruajtjen e vlerave tona. Në këtë kontekst, dëshiroj të falenderoj shtetin dhe ambasadën franceze në Tiranë, aleancën e vendeve frankofone, për përzgjedhjen e kësaj çështje madhore dhe përcjelljen e saj në shumë vende të botës. Fatkeqësisht, kohët dhe ditët e fundit këto vlera të qytetërimit, vlera dhe parime mbi cilat ngrihet dhe funksionon frankofonia, janë vënë përballë antivlerave, terrorit dhe dhunës njerëzore, që ka goditur dhe vazhdon të godas vende të ndryshme të Europës dhe më gjerë, duke u përpjekur të ngjallë një klimë frike dhe paniku midis nesh. Unë jam i sigurt se grupet terroriste nuk do t'ja dalin, jo thjesht dhe vetëm se ne të gjithë së bashku jemi më të fortë ushtarakisht, por sepse ne jemi më të fortë pikërisht sepse besojmë dhe mbështetemi tek vlerat njerëzore. Ne jemi njerëz të lirë, që luftojmë dhe duhet të vijojmë pareshtur, ta bëjmë këtë për një botë më të mirë dhe më të lirë. Ndërsa ata janë qenie që jetojnë të varur nga skutat më të errta të mendimit njerëzor, që nuk e njohin lirinë, që nuk e pranojnë diversitetin, që nuk e duan jetën. Ne sot jemi më solidarë se kur. Në cilësinë e Presidentit të Republikës, dëshiroj të shfrytëzoj edhe një herë këtë rast për të shprehur solidaritetin dhe mbështetjen më të plotë të shtetit dhe popullit shqiptar ndaj popullit dhe shtetit belg, popullit dhe shtetit francez, Bashkimit Evropian, dhe njëkohësisht të shpreh bindjen time të plotë se do të vijojmë të qëndrojmë të bashkuar dhe të fortë për ta sfiduar dhe mposhtur këtë kërcënim global, që nuk ka asnjë lidhje me vlerat njerëzore, sidomos ato të lidhura qoftë me besimin fetar si harmonia, bashkëjetesa dhe respekti ndërsjellët. Zonja dhe zotëri, në përpjekjen tonë për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, krahas shumë detyrave që duhet të përmbushim, ne vijmë edhe si kontributor. E kam fjalën midis të tjerave pikërisht për prezantimin dhe promovimin e asaj vlere
e cila është e përbashkët dhe duhet ndarë bashkarisht, siç është harmonia, bashkëjetesa, respekti midis njerëzve të besimeve të ndryshme fetare. Një vlerë e cila në Shqipëri tashmë ka një traditë historike, por dhe është dhe një nga vlerat më të vyra që vetë shpirti, kultura dhe identiteti europian promovon gjithmonë çdo ditë më shumë. Ky është një shembull i mirë që ne dëshirojmë ta eksportojmë në rajon e përtej rajonit tonë. Dëshirojmë ta promovojmë në nivel europian dhe në nivel botëror. Sepse besojmë fuqimisht që edhe kjo përqasje ndihmon luftën e përbashkët kundër terrorizmit ndërkombëtar. Na bën më të aftë dhe më të fortë për ta mposhtur atë. Përpara se ta mbyll fjalën time, dëshiroj të nënvizoj në emrin tim dhe institucionit të lartë që kam nderin të përfaqësoj, në emër të shtetit dhe popullit shqiptar, faktin dhe besimin se integrimi europian është jo vetëm projekti më madhor për shqiptarët, por është alternativa e vetme për shqiptarët, kudo ku janë, për të gjithë ata që kanë zgjedhur të ardhmen e tyre bazuar tek liria dhe vlerat e demokracisë. 5 prioritetet kyçe të orientuara nga Bashkimi Evropian drejt Shqipërisë dhe shqiptarëve mbeten një busull e shkëlqyer orientimi për reformat që duhen të çohen përpara. Dhe në këtë kuadër shpreh bindjen plot se të gjithë aktorët politik shqiptar, të udhëhequr nga parimet më të mira të identitetit kulturës europiane, do të dinë të realizojnë një reformë të vërtetë dhe të thellë në të gjithë aspektet e jetës, në të gjithë aspektet e funksionimit të shoqërisë, për të pasur një sistem vërtet efikas të gjithë shoqërisë. Një shoqëri e cila është e përgjegjshme, një shoqëri e cila është në harmoni, një shoqëri e cila ecën gjithmonë në mënyrë integruese. Natyrisht që në evenimente të tilla, sa herë bie fjala të flitet për vlerat e Bashkimit Evropian, paralel me të procesin e integrimit evropian nga ana e Shqipërisë, ndalemi në shumë element që kanë të bëjnë me reformat që të cilat janë serioze dhe gjithsesi mbeten shumë zyrtare. Ditët e pranverës së frankofonisë u prezantuan me një larmi shumë të madhe aktivitetesh sociale, kulturore. Ndoshta është rasti që mes miq dhe nisur nga shpirti i frankofonisë, dimensioni i lirisë i frankofonisë, të më lejohet që të bëjtë ndonjë kritik të vogël. Në kontekstin e këtyre aktiviteteve të shumta kulturore, nuk e di pse vura re dhe nuk gjeta ndonjë arsye të fortë mungesën e aktiviteteve sportive, veçanërisht futbollit. Nuk e di nëse miq tanë francez apo zviceran apo rumun kishin ndonjë merak të organizonin ndonjë ndeshje paraprake me ne shqiptarët, se mos ndoshta përfitonim nga teknika e tyre përpara kampionatit. Ndoshta, pasi ne shqiptarët shquhemi për t'u adoptuar shpejt. Por t'jeni sigurt se ne nuk do të shkojmë si turist në Paris, në kampionatin evropian. Ne do të shkojmë atje për sfidat reale dhe sfidat vërteta. Por mbi të gjitha, jam i sigurt që do të shkojmë atje për të festuar, për të qeshur, për të gëzuar, për të luajtur, për të dëfryer të gjithë së bashku. Dhe natyrisht që kemi edhe shumë për të mësuar nga futbolli dhe jo vetëm. Edhe njerë, duke ju falenderuar për pranin tuaj, për prezencën tuaj, dëshiroj që të uroj me gjithë zemër për parimin e mëtejshëm të frymës së frankofonisë, të dimensionit që frankofonia paraqet
dhe të vizioneve të jetës të lirë, të civilizimit, të cilat prej shekujsh, përmes edhe sakrificash, kanë bërë të mundur të arrijmë në ato standardet lirisë dhe dimensionit njerëzor dhe humanitar, të cilët i gëzojmë sot me të drejtë, por për të mbetur po kaq të angazhuar për t'i ruajtur dhe për t'i mbrojtur me tërë forcën e shpirtit, të angazhimit dhe të bashkimit ton këto vlera. Faleminderit dhe një herë të gjithë atyre që u angazhuan dhe dhanë kontributin e tyre në këto evenimente dhe vitin e ardhshëm akoma më shumë aktivitete dhe më shumë dinamizëm. Faleminderit dhe gëzuar. Allow me to briefly introduce myself. I am at the same time Deputy Head of Mission at the Embassy of the Netherlands and Belgian diplomat. So I am an example of European integration. And as such, I would like to, on behalf of both Belgium and the Dutch presidency of the European Union, thank you, Mr. President, for your kind words of support for the victims of the attacks in Brussels. And I would also like to thank all our Albanian and international friends who are supporting us in our grief. We will get through these tough times. We will get through them together. I'm sure of that. Adversity will not prevail because we have many friends and only few enemies. And tonight, I see that we have even more friends than I thought. And this fills my heart and the hearts of all my countrymen with gratitude and hope. And hope, as you all know, never dies. Mr. President, let me end my little speech where you ended your speech, on the football field. I am sure that we, and I hope, but I'm also rather sure, that we can seal the friendship between Albania and Belgium during the final game of the European Championship. It's a compliment. And I am sure, Mr. President, that we Belgians can show you and all the Albanians too what it is to make fun. Great, good. Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs les représentants des autorités albanaises, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs, chers collègues, chers amis et partenaires de la francophonie en Albanie. Zoti Presidenti i Republikës, zonja dhe zotëri përfaqësues të autoriteteve shqiptare, zonja dhe zotëri ambasador, të dashur kolegë, të dashur miq dhe partnerë të frankofonisë në Shqipëri. Monsieur le Président, c'est un honneur incomparable que vous avez bien voulu faire à la communauté internationale de la francophonie en Albanie. Nous toutes et nous tous, acteurs de la cause francophone dans votre pays, sommes conviés pour la première fois par votre Excellence pour clore ce printemps de la francophonie. Zoti President, është i nderi pakarasueshëm që ju i bëni komunitetit ndërkombëtar të frankofonisë në Shqipëri. Të gjithë ne, aktorë të kauzës frankofone në vendin tuaj, jemi ftuar për herë të parë nga shkëlqësia juaj për të mbyllur pranverën e frankofonisë. Non pas tant comme ambassadeur de France que comme l'un des nombreux partenaires de cette cause francophone, permettez-moi de vous exprimer la chaleureuse reconnaissance de tous les diplomates, fonctionnaires, artistes, albanais comme étrangers, qui ont contribué à la réussite de ce printemps de la francophonie. Si një nga partnerët e shumt të kauzës frankofone dhe jo aq shumë si ambasadori i Francës në Shqipëri, me lejoni t'ju shpreh mirënjohjen e ngrohtë të gjithë diplomatëve, funksionarëve, artistë shqiptarë të huaj që kontribuan në suksesin e kësaj pranvere të frankofonisë. Ce sont d'abord vos compatriotes, Monsieur le Président, qui méritent le plus votre attention et vos compliments. Ils se sont dépensés sans compter pour réaliser des conférences exemplaires, pour monter des spectacles raffinés et pour montrer leurs talents multiples.
Janë bashkëdhëtarët tuaj në radhë të parë, zoti president, që meritojnë më tepër se çdo kush vëmendjen dhe komplimentet tuaja. Ato kanë dhënë çdo gjë pa u kursyer për të realizuar konferenca ekzemplare, spektakle të arriera, duke treguar talentin e tyre shumë dimensional. Vous avez choisi, Monsieur le Président, de clore ce printemps de la francophonie, l'année où, justement, sont mises en exergue les valeurs de la francophonie. Les droits de l'homme, la démocratie, le respect des êtres et des cultures, l'entente entre les peuples. Or, ces festivités ont été endeuillées par la tragédie de Bruxelles. Je voudrais renouveler, Monsieur le Président, notre tristesse, mais également notre détermination. Zoti president, ju keni vendosur të mbyllni këtë pranverë të frankofonisë në një moment kur janë theksuar më shumë se kurrë më parë vlerat e frankofonisë, të drejtat e njeriut, demokracia, respekti i qenieve njerëzore dhe i kulturave, mirëkuptimi mes popujve. Por këto aktivitete fatkeqësisht u mbuluan në zi nga tragjedia e Brukselit. Dëshiroj zoti president, theksoj se sa kjo gjë na ka trishtuar, por dhe na ka bërë më të vendosur. Notre tristesse et notre compassion vont au Royaume de Belgique et à ce merveilleux peuple belge. J'y inclus les familles et les proches de nombreuses nationalités qui ont été atteints par ces actes barbares. Trishtimi dhe mbështetja jonë shkojnë për mbretërinë e Belgjikës, për popullin e mrekullueshëm belg, si dhe për familjet dhe të afërmit e personave të shumt me komsi të ndryshme që ishin viktima të këtyre akteve barbare. Mais notre détermination, c'est celle de tous les peuples d'Europe et de toute la communauté internationale francophone. Nous ne nous laisserons pas terroriser par les terroristes. Por vendosmëria jonë është ajo e gjithë popujve të Evropës dhe të gjithë komunitetit ndërkombëtar frankofon. Ne nuk do të bijmë prej e terrorit të terroristëve. Nous, Européens, sommes bien plus forts que l'on imagine. Nous avons surmonté des guerres multiséculaires, mais surtout, nous avons vaincu la haine entre nous. Nous sommes forts parce que nous sommes unis et parce que nous savons que la terreur et la haine ont d'ores et déjà perdu. Ne, evropianët, jemi shumë më të fortë se sa mund të mendohet. Ne I kemi mbijetuar luftrave shumë shekullore, por mbi të gjitha kemi imposhtur urrëtitjen mes nesh. Ne jemi të fortë sepse jemi të bashkuar dhe sepse dim se terrori dhe urrëtia e kanë humbur tashmë luftën e tyre. C'est un honneur, Monsieur le Président, Madame la Ministre, que d'avoir pu prononcer ces paroles devant vous. Mais je ne puis pas vous garantir que nous vous laisserons gagner en juin prochain au football. C'est au-dessus de mes forces. Merci de votre attention. Është një nder, zoti president dhe zoja ministre, që pata mundësinë të shpreh këto fjalë para jush, por nuk mund t'ju garantoj se do t'ju lëm të fitoni ndeshjen e futbollit në qershor. Kjo është përtej mundësive të mia. Faleminderit për vëmendje.